kanë kaluar 10 ditë që nga formimi i qeverisë kurtit, e cila ka 15 ministri. Ndonë se ministra që do t'i udhëheqin këto dikastere janë zgjedhur, ende nuk dihet se kur do të jenë zëvendësministrat e tyre. Deri më tani, pari ekzekutivit, Albin Kurti ka emëruar zëvendësministra vetëm në 4 ministri. Blerim Salahu, zëvendësministër i drejtësisë, Ilir Aliu, zëvendësministër i financave, Hysen Durmishi, zëvendësministër i planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës, dhe Enver Dugolli, zëvendësministër i mbrojtjes. Por ky i fundit ditë më parë ka zgjedhur që të tërhiqet nga ky post dhe të marrë postin e deputetit, pasi që KQZ-ja vendosi që ai të jetë njëri nga zëvendësuesit e deputetëve që u emëruan ministra. Ndonëse ende nuk është konfirmuar zyrtarisht, ishin vetë Getuar Mjeku dhe Sejnur Veshall, të cilët përmes shkrimeve në Facebook kanë njoftuar se janë emëruar zëvendësministra në qeverinë Kurti 2. Mjeku zëvendësministër i industrisë, ndërmarrësisë dhe tregtisë, ndërsa Veshall zëvendësministër i kulturës, rinisë dhe sportit. Ndërsa për 10 ministri tjera, përfshirë këtu edhe atë mbrojtjes, ende nuk janë caktuar se kush do të jenë zëvendësministrat. Zëdhënësi i qeverisë përparim kryeziu ka thënë për ATV se në qeverinë e re planifikohet që secila ministri të ketë nga 2 zëvendës ministra. Ndërkaq njohësi i politikës Rambuja thotë se qeveria e re duhet të ketë kujdes në përzgjedhjen e zëvendës ministrave. Ka një telashe ligjore dhe kushtetuese ka pak, me them, kushtimisht e gjë për faktin që me që pakicat kanë gjithsesi të drejtën që të kenë nga një zëvendës ministër në ministri të caktuara, atë shtohet numri i tyre. Përndryshe, për të qenë tamam efektiv, kishim mjaftuar që të jenë 2 zëvendës ministra. Janë 3 elemente të cilat i duan secili njerëz që duhet merret me politikë, është çështja e dijes permanente që duhet ta ketë për veprimin që duhet ta bëj, një guxim intelektual që po kështu është i domosdoshëm dhe vendimi ose thjesht guximi për të marrë vendime të caktuara në kohë të caktuar. Kryeziu po ashtu ka thënë se të premte në fund të ditës, qeveria do të njoftoj për të gjitha emërimet e bëra nga qeveria Kurti 2. Si pas projekt ligjit për qeverinë e Kosovës, kryeministri mund të emëroj deri në 40 zëvendës ministra.